vazni, do më thonë, tani do të trajtojmë qështjen e disa grupacioneve, se si është keqkuptuar kjo akide dhe ndërlidhja ti me menhegjin. Maherët, para disa vjetë, unë e këmë ledzuar strategjinë e qeverisë e Kosovës 2015-2020 për luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit. Mirë, po paksa kanë bërë gabime në terminologji, në terme. I kanë fut gjitha grupet në mesin e selefive. Para ta shtu e kom tituluar si gabimet në emërtime. Ata vlazni i kanë ndorë selefit në tri grupe. Qëfar kanë thonë? Kanë thonë selefit nuk janë të dhunshëm dhe apolitik. Një grupi selefive që nuk janë të dhunshëm dhe nuk miren me politik. Të dytët i kanë thonë selefit politikisht aktiv. Selefit politikisht aktiv. Dhe të tretët i kanë thonë selefit pakicë e selefive që janë të vëndshëm dhe ekstremist. Kanë pas për qëllim tekfiristat, apo kuptan? Dhe më thonë selefit tekfiri, apo selefit gjihadi, ju thënë të tjerët. Ndërsa, e vërteta është vlazni, se selefit nuk janë të dhunshëm dhe apolitik, që kjo është e vërteta dhe këto e kam qujtë si selefizmi i vërtet. Sepse brenda selefive, këta që kanë thonë politikisht aktiv, ta kanë pos për qëllim politikën bashkohore, sekulariste. Ndërsa këtu është politika shëriatike, që nuk përzijet me politikat bashkohore. Dhe e treta, selefit që kanë thonë, jënë ekstremist të dhunshëm, kanë pas për qëllim pseudo-gjihadistat kanë pas për qëllim, a realisht selefizmi i vërtet gjihadin e ka brenda, ju sikur kjo selefit pakicë e selefive, si që kanë thonë, dhe më thonë, si që kanë përzije. Në selefizmin e vërtet, hynë djetarët selefi, qysh pas vdekjes Muhamedit a.s. 4 mëthebet, mëthebi Hanefi, Shafi, Maliki dhe Hanbeli. Edhe në akide, edhe në menheq, kanë qenë pasus sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Duke unë isprej Ebu Hanifës, që ka qenë prej dietarëve selefi, të ndëruar, deri tek dietarët e sotshëm bashkuar. Këtu mës të keq kuptohet tani, sepse ka shumë grupacione, ka shumë lëvizje të ndryshme. Qfar? Thonë jemi Hanefi, thonë jemi Shafi, thonë jemi Maliki, thonë jemi qfar Hanbeli. Mës të keq kuptohet këtu, nuk përfshien në këto medhebe që e kanë pas akidën dhe menhegjin e shëndosh fraksionet sufite dhe fraksionet shiite, të cilët thonë se jemi Hanefi apo Shafi. Për shemëm, medhebi Zejdi, në fik është medheb Hanefi. Mirë po jënë shia ata. A mundesh mi atribu medhebin Zejdi, medhebit të Ebu Hanifës? Po, në disa qështje që i kanë marrë të fikut. Qështet namazit, abdestit, këtë dione, dhe më thonë këto që i futet fiku. Apo përshemën me përfshim me thejpin e sufistave, tarikateve, shumë grupacione, Suleman Gji, Nakshibendi, Gylen Gji, këtën jenë Hanefi. A dhe më thonë që kjo me thejpin dëruar Hanefi, është me thejpi këtynve? Po, në fik po. Si që i ndurët edhe krypuna, po. Por se në akide dhe në metodologi, këta dalojnë nga selefizmi i vërtet i këtyre 4 mëthebeve. Këta dalojnë. U kuptua kjo është selefizmi i vërtet. Dhe e sharuam në dersin e kaluar se qysh bërë daveti si pas selefizmi të vërtet. Qysh bërë dalimi, Muhamedi a.s. 13 vjetë bërë davet në të ujit, si që bëjmë ne, i thirim njerëzit mi pastru, pastaj mi eduku, gjitha këto i bëjmë, larkë dhunës, larkë revolucioneve, larkë protestave, larkë lëvizjeve bashkohore, larkë politikës bashkohore. Kjo është selefizmi i vërtet. Tani këtu e kemi që e ka, do të terminologjin e ka fut një term qeveria Kosovës, selefit politikisht aktiv. Këtu ka pas për qëllim ata të cilët thonë jemi selefi, ndërsa realisht, sepse është një thënje, është një fjale urtë, subhanallah, arabe, të gjithë e pretendojnë lejlen, po lejla e do vetëm një. Të gjithë pretendojnë se jemi selefi, se termi selefi është term i vlefshëm, term të cilët djetarët e kanë përdorë, sikur ahlisun e valgjema. Kjo e mërtim selefit politikisht aktiv është e mërtimi gabuar. Pse? Sepse thamë, nuk ka mundësi një selefi që e ka kuptu akidën si pas të parve tanë të mirë,
me shku edhe me kriju, me formu parti bashkohore. Nuk ka mundësi. Politika bashkohore, sekulariste, bie ndesh me parimet fetare. Dhe ti kur të shkon aty me formu parti, e ma e keqë është parti të ashtu quajtur islamike, kjo hale ma keqë është. Sepse pja atribon ti fes, pja atribon këtë parti. Andaj, që ky emërtim selefit politikisht aktiv, bie nuj është emërtim i gabuar. Po kush janë këta persona të cilët quen të ashtu quajtur selefi dhe janë politikisht aktiv, qëfar këta, sepse këta prej armiqve tjerë të synetit etiketohen si selefi këta. A po kupton? Edhe pse këta jënë të përzirë me politikë. Këta në fikë marrin nga djetarët selefi. Ishe për shambull bashkohort, thot ka thonë Shekh Albani, ka thonë Shekh Ibn Uthejmini, Shekh Ibn Bazi, Shekh Fauzani, Ibn Tejmije. Dhe tash ai cili është kundërshtari synetit, argumentohet dhe thot shiko kjo po merë prej djetarëve t'juj. Po thejmi, e një i ta gjo, si kur sufi dërvesht shijat zejdit të cilët marrin prej djetarëve hanefi. Të njëjtë të njohet, thejme. A fë kuptar? Edhe ata, edhe këta morin nga djetarë cëmi. Por se, në akide dhe në metodologi, ata morin nga lëvizja politike, ikhwanul muslimin. Ikhwanul muslimin, vëzdëria muslimane. Dhe më thonë, në akide, morin prej djetarëve selefi një pjesë të caktuar të akides, për shemëll, në emrë dhe cilësita Allah të zëvëgjen, apo, Allah është në bëjarësh, këto e morin të zonë, por se, marrin edhe prej dietarëve ihwanul muslimin. Marrin prej dietarëve ihwanul muslimin. Ndërsa metodologjia e tyre e marrjes e kuptum çka do të thonë metodologjia, çfarë e kanë prej dietarëve ihwanul muslimin. Domethënë marrin prej dietarëve të tyre metodën e Davidit e marrin. Prej dietarëve ihwanul muslimin, prej thirrsave ihwanul muslimin, sikur prej Hasan al-Bannas, sikur prej Said Kutubit, sikur prej Yusuf al-Qardawit, këta kret të cilët janë dhe më thonë si thirësa në grupin bashkohor i Ihwanul Muslimin. Pastaj e kemi pjesën e tretë, selefit pakice selefive që janë ekstremist të dhunshëm. Që janë ekstremist të dhunshëm. Dhe ne këtyre, qëfar ju themi? Që ky e mërtim është i gabuar. Por se ne ju themi, këtyve këta janë havareq. Këta janë të këthiri ju. Që i bën qafira muslimant. Apo këtan, këta janë të këfirjun që i bën qafira muslimant. Dhe ky është e mërtimi i gabuar. Dhe kemi folër, na kemi pas dersa për havarejgjët, nja 3-4 dersa i kemi trajtuar, kush janë havarejgjët, si e bën metodën havarejgjët, e tjerë, fanë ky është e mërtimi i gabuar. Këta po ashtu marrin në qështjet e fikut nga djetarët selefi. Po flasim për djetarët bashkohorë, se që aty ku ma shumë goditën pastaj. Se për shemëll vjen të këfirju, apo khawarijgji, apo ekstremisti, dhe falet si pas formës namazit që e ka shpjegu Shekh Albani Rahimullahu Teala në librin e ti forma namazit. Dhe sufiu, apo shiiti, qëfar thot? Thot shiko, këj po merë prej Shekh Albani, prej shihu t'ju i po merë. Po themi, në qështjet namazit, në qështjet abdestit, guslit, në çështjet zekatit, po merr prej dietarëve selefi. Sikur ju si merrni, që jeni shia dhe merrni prej mëthebit hanefi, çfarë? Merrni çështjet e fikut. Po themi, por se akiden edhe menhexhin e marrin nga dietarët ihwani. Më konkretisht, metodologjin, menhexhin e marrin nga prisi i tyre Said Kutubi. E marrën nga Said Kutubi. Për shembull që e kemi Abdullah Azamin, i cili thot ideologu im është Said Kutubi. Mi pa Abdullah Azami ka shku të Shekh Albani ka marrë dërës. Që me botash? Por në momentin kër Shekh Albani ka treguar gabimet e Said Kutubit, kjo është largu prej dërësëve të Shekh Albanit. A për këtëni? Dhe më thonë, ideologia menhegji dhe çështje tjera. Ka marr fik për Shekh Albani, ka marr akidet e diku. Kur është prek gabimet e Said Kutubit, kur janë prek, atër Abdullah Azami është tërhek nga Shekh Albani rahimahullahu taala. Dhe është bashkangjitur komplet i Ihwanul Muslimin
të grupit çfarë kutbi, sejt kutubit. Tash, këta kanë dalim prej këtyre. Edhe pse këta marrin prej dietarëve ihwani dhe këta marrin prej dietarëve ihwani, por se ihwani muslimin është ndar në dy lëvizje. Edhe pse kanë të përbashkët këta njëra me tjetrin. I pari është Hasan al-Banna. Hasan al-Banna e ka formuar lëvizjen politike e ihwani muslimin, kur e ka formuar, e ka formuar në momentin kur ka ra hilafeti Uthman. Dhe më thonë, për anduri Osmane kur ka ra, atëherë si me rikthy hilafetin në përmjet metodave Benaite, Hasan al-Banna i ka vendos 20 pika se si me bo Davidin edhe me rikthy do të hilafetin edhe njerë atë që është humbur do të nga për anduri Osmane. Atër qëfar kanë bo? Me shku me shëriot është rrugë lartë apo lypë mundë. Me shku do më thonë, çdo porë tjetës ti me praktiku sunetin e pejgamberit alayhis salam, është e vështirë. Atë çfarë me bu? Të përzihemi me politikat bashkore. Të futemi në për qeveri, të futemi në pushtet dhe pastaj nga pushteti ta rregulloj, ti rregullojmë këta poshtë. E kjo bën ndesh me metodologjinë e Muhamedit alayhis salam. Edhe nëse pretendon ti që e ke akide në shëndosh, nëse e përdor këtë metodologji, kjo nuk është metodologjia Muhamedit a.s. Metodologjia Muhamedit a.s. është nga poshtë, vllazni. Nuk është nga lartë poshtë. Sepse, nëse populli nuk është në regull, nuk ta pranon ty. Nëse ti shkon në pushtet. Si që thamë, Hasan al-Banna filloi metodologjia e ti liberale. Me politikat bashkore, duke formuar politikat, duke formuar parti, që i dim, partia në Egjipt, parti dhe më thonë në Tunis, e kujt di unë Kret, gjitha këto jënë partit të cilat, jënë munduar me hin pushtet, dhe pastaj kur kanë hin pushtet, asgjë nuk kanë bërë, për kundrazi, është bo fitne edhe ma e madhe. Hasan al-Banna, pas Hasan al-Bannës, dulim podium Sejt Kutubi. Sejt Kutubi, e po, Sejt Kutubi, qëfar? E po, Sejt Kutubi, që kjo metodologi Hasan al-Bannës paka shumë është metodologi liberale dhe nuk është metodologi e shpejt në një aspekt. Atër në si të bëjmë, ta shpallim një gjihad gjithë përfshirës. Ti shpallim këtë musliman qafira. Këtë qytetet e muslimanve ti shpallim qafira, ta shpallim një gjihad gjithë përfshirës dhe ti marim pushtetet. Edhe qëfar bëri? Kryengritje thirrit, gjitha një kryengritje, një revolucion total në botën islame për mi marë pushtetet. Edhe gjitha revolucionet, gjitha protestat, gjitha këto gjëra, dhe thot janë të frymzuar nga Sejt Kutubi. Nëse i lexoni Fidhilalul Kur'an, Shenja në rrugë është një libër, atër keni mu frymzu prej metodës së ti që i nxit njerëzit në protesta, në revolucione, në gjihad, jo shërë, ne mund të gjihadit i bëjnë këto, ne mund të gjihadit, por se kjo nuk është gjihad shëriatik, andaj, këto dy metoda dhe këto dy emërtime nuk kanë të bëjnë me selefizmin e vërtet, të cilët e kemi trashëguar nga dietarët e mëdhenjë, pas Muhamedit a.s. sahabët, tabiinët, Ebu Hanife, Malik, Shafi, Hambeli, derin dietarët bashkohorë, nuk është ky menheq i këtyre dy grupeve, dhe më thonë që pretendojnë selefizmin dhe në takimin e radhe, subhaneke Allahume, wa bihamdik, eshhedu an la ilaha illa ant, estaghfiruke wa etubu ilejk, Allahu yushpërblet.